kush ishte Mic Sokoli, në cilat luftra mori pjesë? Ishte një njeri cili e njifte artin luftarak, ishte i regjur të përdorim këtë shpreje populore në luftrat të shumta që i kishte organizuar lidhja Prizrenit. A ishte vërtet që i doli topit për para? Është ma tepër një tendencë, një përpjekje për të lartësuar veprën e ti historike. Çka thonë tropojanët për të? Nuk u kanë vetëm me shumë luftarë të ima. Ka rënë atë betejë përgjashme me qëllimin për të mbrojtur Trojën shqiptare. Për 28 nëntor do të shfaqen filmin dokumentar të vitit 1978 për Mic Sokolin.